Një vit me plotën doldhura në Gjilan nga kryetari kësaj komune, Zoti Gji Gjilani. A i prej se e fitoi garën për të parin e komunës, skandalet i ka pasur të një pasnjëshme. Edhe pse kryetar komune, a i ka pasur të pa mundur të alën mbrapa jetën e ti të më hershme prej gangsteri. Së fundi, a i ka tentuar të atherë me thik njërin nga antarët e asamblesë e komunës e Gjilanit. Për më shumë, ndisht një kronikë në vazhdim. Po Gji është vërtej që ka ndodhë, kom hinë sol, kom full diçka dhe ja ka nisaj me njerë më në kundërshtu. Më shkuj me afuru të veqë dhe ja kom bu, a për mësë me full shumë se i të prej ku zbën. Tha jo, po ty së të lejon ligje që ka i të bu. Tha shte ki me ligje qëtetit, o ne ka me ligje temin. Edhe mas nej, nuk di qa u bu, që aty e kom dzirë flutrën, edhe kom dhe ishtë mira unë kravesh me tut pak, po më ka nol dikosh. Falvish pak. Në të kry pun? Jo, unë në s'këm sen me veti pa blok, veç ta jap një numër gjanë di shka, o kry. Ate gjimë, s'ta një mbro. Kam, edhe borgjën e i reskallion, ej. E që shtu gjia, mo unë alë si të ota për pak, se këtë u bosh shumë a keqë, në s'këm faj që ma ola ti e ndhipa. E deri të kjo përplasje, ka ardhur pasi kryetari komunës, Zoti Gjilani, ka propozuar në asamblej që qenit të ti të lojit pitbull, rokit të indërtojt një statuj në qendër të qytetit. Pa normal bro që këm kërku se rako u kom me mu prej ditës ne, prej ditës të por. Edhe aje me rejtan ato që këm kërku në, së është problemi jem pësa ata nuk duin me bëhat sen. A për dit ashtë na janë njës për ditës por bashk edhe për udheqim qytetin bashk. Por, kryetari premton se do t'i te kaloj këto sjellje e në të ardhmen nuk do ndodhin më. Tash gjion e këm ndryshu ma i sa nuk ndodh më kur se unë tash po udhej qypin qytetin, sheri për mdë, rëko për fiton luftat, që kjo është jeta.